Nuk do të flas në anën profesionale të pikturave të Bushës, po do të flas vetëm për Bushën. Edhe nga që Bushën e njoh si shoqet klasës që nga fëmijëria, edhe që gjithmonë besim kam pas në intelektin e saj, në punën që ajo ka bërë gjatë jetës së saj, në familjen që ajo ka krijuar, dhe në inspirimin që ajo tani na e jep me këtë ekspozitë të fundit, dhe besoj që nuk do t'jetë e fundit, e shoh një Bushë tjetër. Një Bushë që ma asocion shumë në leximet tona që i kemi pas, ma asocion në Dostojevski që vraponte mbas një copë toke, dhe vdiq mbas asaj toke, ma asocion në romanin Unë jam e kuqja e Orhan Pamukut, kur i pash ngjyrat e kuqe të Bushës të trëndafilave, ma asocion në romanin e shkrimtarit Jusuf Buxhovi, ku piktori prezent, personazhi kryesor, e ndan botën në 4 sfera dhe në njërin prej atyre sferave e lën pa piktura dhe pa ngjyra. Këtu është rreziku. Sepse aty ku nuk ka ngjyra, dhe aty ku mbetet, ku çdo kush të shkaravit me qenjen e tij, me idenë e tij, me qëllimin e tij, në një flet të bardhë, pa pas talent, aty është edhe rreziku i mbajtjes së një ekspozite, apo rreziku i një perspektive për të hapur guximin dhe për ta pasur atë për një ekspozitë si Bushja. Çka shoh unë sot? Kërkoj shumë falje që flas në emën, vetëm në emën tim, por unë sot te Bushja shoh një Bushë tjetër. E shoh një Bushë që në secilën prej këtyre pikturave ka një sferë, ka një kant të emocioneve të saj. Edhe shoh edhe disponimin e saj varësisht se me kë e ka kalu ditën. Edhe disponimet e saj, aty ku janë ngjyrat e qelta, është edhe disponimi i saj më i qeltë, më i kthjellët dhe më domethënës. Por, të gjithë ne që jemi këtu, mendoj se mund të gjejmë në secilën prej këtyre pikturave vetveten. Mund ta gjej unë, mund ta gjej Mimoza, mund ta gjej Flora, mund ta gjej Laura, dhe të gjithë ne e gjejmë veten, sepse në jetë nuk ka çaste të cilat janë gjithmonë standarde dhe të pandryshueshme. Bushja jo vetëm që ka ndryshuar dhe ka përdorur ngjyra të cilat në disponimet e saj na e jep për ne pikturën, se për vete e ka kryer. Dhe mendoj që rruga e Bushës do të jetë shumë e ndritur, pa marrë parasysh se Busha është e re dhe unë jam e vjetër. Dhe në këtë aspekt i dëshiroj shumë sukses Bushës, familjes së saj të mrekullueshme, suportin që gjithmonë e merr nga bijat, nga djali, nga nusja, nga dhandorët, nga nipat, nga mbesat, nga burri, nga gjithë këto, por nuk do ta anashkaloj edhe vetveten. Kështu që faleminderit Bushe për këtë ekspozitë, të dëshiroj shumë rrugë të mba dhe të dëshiroj shumë pak. Faleminderit profesore. Faleminderit.